Përshëndetje shok, unë jam Gjemali edhe sat. Jeni këthy edhe në një video të rejnë kanolin tonë. Me një vlog, është vlogu i dytë i rekëdhimit sat. Është sabah e ora, është ku ko, asë 8, nuk është 7, dishka, 7:15. është ora, kështu që, sa ku qova. Në pak që një gjysë ora asa jëmë që. Edhe, nëse se kini po, kom qitë në story të Instagramit, kanalit, që kam e dërë një video Fortnite, por nuk e kom qitë. Që që vetë asaj, do shta me bo edhe një vlog tjetër. Ok, shuk është shumë herët, jë mërë dhe i që tu është shumë të të shka që të tjetë në prizrani e hanis mu fëtof shumë. E dhe kesh nalt, kesh tu editu vidan edhe kesh tu e qitë, por nuk u budë zi shka se di asaj qka, qfar problemi ka. Kështu që shok, nëse se kini bu subscribe, bërë një subscribe, dhe do shta mi përkëm deru shumë për 28 subscribe, kjo vlog është për 28 suba, nuk e di që që poti aje gjolli emrin, ja që emrin description poshtë që falem deroj, kështu që falem derit për 28 suba, e di YouTube ja është të nërhek që të kotë subat edhe së është në drejtë që në sti aspekt, jom që tu shok së po mune më që, jom mërdhëj, shumë është ftoft, kam më kanë mërdhi në altë aty të se tobi është ftoft, do të me quna se me nëzej, me nëzejmë se nëjësan, pak në ta nëzim dhomë, se s'kom që shme lujt aty heq. Ok, shok, që se deni shok veç që farë fërime është të fërime, që në që farë koha është e mjë me tim, po është ftoft shumë, ftoft është, oh my god. Uff, do të me morë nëj plat nëjësan, nëjëzejmë se më nëzej, më nëzej dhomë, se sërë. Hiq kur qysh. Ta shme në shok e përbële qajnë edhe që du knaqnë. A kishu këtu dim të shë këna me bu jash me dollë është një iftaft i madhë shumë. Së dim shë këna me bu. Këtë jëmë të fletë, këtë familjarë dhe të mune jëmë qusa e di. Këtë jëmë në përgjumë. Une jëmë i parë në qashtë të zdisa jëmë qëveq për me qitë videon. Fortnite në pra. Po update i keqë edhe zdi shka probleme kesh. Kore editova videon. Ok shok. Së për di përshka këna me bojë, jëmë qëtu në kuzhin, të këshu najsen me naj qaj, najsen ako qëtu, okej. Së për se një sen. Sko li dhe, okej. Ta shumë e kur ta përfëndoj e pi një qaj që tu në zina, se jo më mërë dhe dhej, së për di një veqina të usil. Okej, shumë, veç të që të vizu, nëse, s'kena, shka me bojë, asë i para në me dolë jashtë, është uva, uva. Shumë është të tofë që, okej, ekstrem. Qëtu e shuva televizorin, i shuva të nëse. Ki në YouTube e këshyri qëtu e marë plofin, qajin e përvilloj mirë. Edhe qëtu knoqna. Ta ishem, opa. Kërësit të të qka. Ok, shu kësë përdim që këna me bo. E të mirë në të këshyri. Nëse, në interesan, po s'ka u shka me bo. Djemë në të këshyri qëtu televizor. Që pëshini. Së përdi tjetër veç me veç me përfundu që tu vlogu shumë, mësar me vë like edhe subscribe, detojt me shumë të e kini posht, jo mërdhij, shumë është ftoft ekstra, dhe të është me marë, nëjësër me nëzhej që dhomen edhe me shku nëllë mësa nëjse, me nëzhej dhomen a nëjna, dhe me thonë, të dhoma e me kupunojnë në aty, është ekstra në ftoft, s'mune me lujt heq, si mu konë dimër, s'me diva dhe shka me thonë, kështu që shumë, mësar me bolë subscribe, okej, mësëtoni me bëtë subscribe, felim dherë për njësë të të suba, like, share, comment, nëse doni me bëtë sa ma shumë vloga, tregoni komente, detojt ma qëmë taj keni post në description. Sot shok nuk i di nëse kam e post nëj video tjetër, se nuk jom shpi, jom në... kam e shku diku, do me thonë, të doja ma mirë, hajt po të regoj, të doja kam e shku edhe s'kam e marë vetëm telefoni normal, për nështë ta mune me bëtë edhe nëj vloga tje, veç me... postu ose me bu është pak zëzarë se djoli dojës në lena ishëm, po komu më nu me bu një vlog, nështë ta me bëjmë edhe me ato si djetë. Ok, shuk, që tu tash nga përfundojmë se jom mërdhëj, jom tu mirë në ekstrem, si mu konë minus, e edhe minus që ka të shumë nuk asë e bile ta kuro minus e dim që dima. Ok, shuk, detojt ma qëmë ta i keni post në description, i keni linkat për kanalit, që koni përnja një subscribe kanalit për Sam Gaming, Gjema Gaming TV edhe Sam Gaming TV kanalin e vlog, i keni traj linkat post, që koni përnja një subscribe, ja u lukrejt aty, kështu që i shodha ka dollë që kjo vlog i mirë, edhe shimin video tjera, kështu që tung tung, peace out, shuk, edhe, dhe përthonë, nëse munëm, shuk, munëm ma thonë dikur me postu edhe një video tjetër,
NBA Live Mobile. Nëse mund, në me postoj edhe një video tjetër NBA Live Mobile. Me Fortnite njerë nuk e di nëse ka me post video. Sot jo, nesër në shta. Sot nuk e di nëse mund në me vo një video Fortnite. Vetëm që ato kur vipi dojës edhe një herë me këqyr me editu shpejt. Edhe me këqyr problemet edhe masani me qit edhe qatë video sonte. Se kjo, ajo video e shok që kom post me qit që tash o kone gjiru me prom. Nuk është gjiru në sot, është gjiru me prom. Dhe më thëmë rëmi e kom gjeru për me postu, dhe më thëmë dje, po nuk më ka bo edhe e lash për sot njerë asot dishka së mboni, harova dishka me i qitë description edhe masane u ktheva, ta masane u ktheva vesh kur ma boni, this video is not really invalid, ashka, ke, okay, jos di. Qështë që shok, nëse mune më avon e qes, ose një video Send of 2, ose një video Minecraft, ose një NBA Live Mobile, ose PUBG, që to, nështë ta më avon nëse mune me qitë dikur ka ora 10, nështë nuk e di. Kështu që shokë që jemi video tjera edhe tung tung, peace out. Falemberi për një stetit, suba.